Të nga Narta Bajrami, kjo është intervista ime e parë 60 sekundshe për privé. Kush është personi më i rëndësishëm në jetë? Fëmijët. Kë e telefonon, sa po zgjohesh? Mamin shpesh. A ke menduar t'i dedikosh këngë fëmijëve? Po ja kam dedikuar Viktorias në albumin Exotic. A ka diva muzika shqipe? Vetëm një Queen është. Kush është? Arta. A të kopjoj? Shumica. Për çka të merr malli? Merr malli për babin tim. Kush s'ka ditë me dash? Jo, për mua s'është ajo, është në përgjithësi kështu tekst. A bën gabime shpesh? Kleta të vogla do gabime. Kush ti di sekretet? Burri jam. Çfarë të pëlqen më shumë tek vetja? Që jam e sinqert. Cili është vesi më i keq që ke? Pesh nervozona shpejt. Për çfarë pendohesh më së shumti? Pendona kur ndoshta pa dashje e fendoj dikon, po jo me qëllim. A je ndje ndonjëherë e paragjykuar? Uf, shumë herë. A ke menduar ndonjëherë të dorëzohesh? Asnjëherë. Çfarë të pëlqen më shumë të burre? Prej ma e të gishta vdej ma e të kres. A ka ndikuar i të qenurit nën në pjesën intime të artës? No.